Këto do bëjmë borani me spinaq. Jo se nuk e din ta bëjmë, po më shumë sepse çunin e kam student larg dhe gjithmonë më ka thënë mami, më bëj ca gjell që ti mësoj edhe unë. Kështu që ai e bëri rekordit këtë. Në fillim edhim qepën të prerë holl, e kemi grirë holl, hudhër, 2-3 thelbi hudhër, dhe e lëm qepën derisa të verdhet. Edhe sa qep të njoma. Nuk duhet të na skuqet shumë qepa, vetëm të verdhet. Të verdhet pak. Në këtë moment, unë jetë edhe salsën, jo shumë, se si qenë të jetë shumë e kuqe si gjellë. Të shkryje pak në qepën. Dhe në këtë moment edhe spinaqin që kemi larë dhe kemi grirë. Në shpak me ujë të shkën. Në këtë moment i edhe e pakrit. Jo shumë. Një lugë e vogël një të të rëndë. Edhe në 3 minuta. Gullimi të spinaqit. Atëherë edhim dhe ujë. Nuk i edhe shumë ujë, se nuk e dua me shumë lëngë, që të dhe ashtu, sa të mullohet spinaqi. Në këtë kohë, i hedh edhe majdanos të grirë. Dhe e lëm të zjej, kur të marri valën, unë do t'i hedh edhe orizë. Në ka marrë valë, atëre edhim dhe pak orizë. 2 lugë gjellë me orizë, pasi e kemi larë, jo më shumë. Edhe e ullim temperaturën sa më të ullët, që të zjej nga dalë gjellë. I bëm kapakun dhe për 10 minuta është gati.